Drejtori rajonal i tatim taksave pranon atë që është publikuar në Star Plus për dorëheqjet nga puna. Nuk pohon se janë 8 punonjës të dorëhequr, por pranon se janë 2 prej tyre. Megjithatë, për drejtorin Hysa dorëheqja 2 punonjësve, ndryshe për opinionin publik, çuditërisht nuk tregon asgjë. Që nga dita që ka filluar ky aksion, as edhe një punonjës pjesa aksionit nuk ka lënë dorëheqje. Për sa i përket 2 dorëheqjeve që janë gjatë kësaj periudhe nga 1 shtatori dhe deri këto, do informoj që ka kanë një punojës me kontrat 3 mujore, i cili pa fidu, sa ka fidu aksioni, ashtë tërhek për arsui personale. Punojësja e arshives dhe protokollit, që s'ka të bajnë hiq me aksionin, për arsui kret familjare, ka paraqit dorëheqjen për t'i shërbyer familjes vetë. Është i lirë se i cili t'japin dorëheqje, dhe unë s'ma përmenja që puna e tatime matet me një dorëheqje apo dy dorëheqje që mund tjetë. Se i përket edhe listës të shkarkuarve që nga viti 2013 deri më tani, në tatim taksat e Shkodrës, drejtori Hysa po ashtu pranon se aktualisht janë jo pak, por 21 vende bosh, çka bën që kjo drejtori të punoj me 30% më pak të punojësve. Largohen vetëm nga një komision i disiplinës që është ngritur pranë drejtorisë përgjithshme të tatime dhe në bashkëpunim me departamentin e administratës publike. Drejtoria rajonale tatimore Shkodër s'ka asnjë drejt që të largojnë ken nga puna. Janë në procese gjyqësore. Dhe nga momenti që fiton një proces gjyqësor, ai rikthehet në vendin e punës. Dhe janë vendet e punës bosh. Dhe po ju raportoj që në gjithë deri në këtë moment janë 21 vende punësh në drejtorinë rajonale tatimore Shkodër bosh. Të kesh 21 punojës nga 82 që ka drejtoria rajonale tatimore, është një pothuaj 30% e punojësve që nuk janë në drejtorinë rajonale tatimore. Ashtu siç akuzojnë vetë subjektet, kreu rajonal Hysa pohon se 26 prej të rinjve me kontrat janë të paaftë dhe kjo drejtori nuk shqetësohet se në teren dalin të paaftët në biznese. Kemi marrë edhe disa punojës, siç janë 26 punojës me kontrat, cil pavarësisht se nuk i kanë aftësitë duhura, por duke bashkëpunuar me punojësit tanë dhe në grupet e punës tonë, kanë fituar aftësitë e tyre, qoftë ka fakte apo argumenta, detyrimisht gjoba nuk është e mirë asnjëherë. Dhe detyrimisht edhe akuzat do të marrim, por jemi binon që jo keni njëk çdo ditë dhe po kontrolluar në marrë gjitha biznes. Këto deklarata të drejtorit Hysa vërtetojnë ato që deri me tani ishin aludime apo burime edhe nga vetë drejtoria rajonale tatim taksave, duke bërë që situata aty të jetë në përketësime sipër.